Engjëllusha tregon se ka filluar përgatitjen për dosëm. Disa javë më parë, fejesa e Engjëllushe Salihut pushtoi mediat rozë. Këngëtarja ka kurorzuar dashurinë e saj me Mergim Rizën. Ndonë se lidhja e tyre ishte ju e shpejt, por me sa duket, dasma po vjen me shpejt se që keni menduar. Ajo, në një intervist për privé, ka treguar se përgaditjet për dasëm kanë filluar, por ashtu siç ishte edhe fejesa private, do të ndodh edhe me dasmen. Engji gjithashtu ka treguar arsyen se dëshiron të respektoj privatësinë e partnerit të saj. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.